Ne kemi një praktik javore që takohemi me kryeministrin e vendit çdo javë, praktik që kemi ndërtuar nga dita e parë kur edhe zoti Kurti është zgjedhur kryeministër, edhe jam zgjedhur kryetare kuvendit, sepse është e domosdoshme që punët e qeverisë të bashkërendohen me kuvendin, sa i përket agendës, temave që janë më urgjente dhe çështje të tjera politike. Besoj që mund ta shihni edhe nëse i shihni praktikat e më parshme që ka pasur edhe në të kaluarën takimet të tilla javore ndërmjet kryeministrave dhe kryetarëve të kuvendit. Natyrisht që unë do të vazhdoj të takohem rregullisht me kryeministrin e vendit, për shkak se është e domosdoshme për vendin tonë që të ketë një bashkëpunim të tillë dhe kemi bashkëpunim të mirë dhe i mirë besoj që do të mbetet edhe tash tutje. Sa i përket raporteve me presidentin, nuk ka pasur ndonjë gatishmëri, nuk ka pasur ndonjë kërkesë nga ana e presidentit ndonjëherë që të takohemi, bashkërendojmë cilin do vendos. Madje asë për qështje të rëndësit nacionale, bile ju e dini që kur presidenti vendit ka quar për konsultime lidhur me tema që janë të rëndësit nacionale, i ka quar krerët e partive, o në krerët e institucionale, pra gjithë një më ka nashkaluar mua si kryetare kuvendit. A i ka bërë njëherë një kërkesh që nuk ka qenë kërkesh ka qenë që në urdhëri që të vinte në kuvend në një kohë datë të caktuar nga ai, pra duke ju imponuar kuvendit momenti. Natyrisht që unë kam njoftuar edhe pas miratimit të kryesisë që ai mund të vinte kurdo gjatë muajit mars në një kohë që kuvendi do të mund të arrinte të përgatitej, një kohë ka pasur një përgjigje as gatishmëritë të tij pastaj që të vinte gjatë marsit dhe të fliste në kuvend, sepse kushtetuta parashë që ai flet, jo në fakt që raporton dhe ne mund t'i bëjmë pyetje ose diçka të tillë. Në nivel institucional, natyrisht që unë nuk kam asnjë arsye që mos t'i përgjigjem institucioneve të vendit. Në nivel të bashkëpunimit politik, është botërisht e ditur që unë kam mos pajtime të thella në mënyrën se si e bën politikën dhe si e përfaqëson vendin presidenti Thaçi. Kurse kam shumë më pak mos pajtime e shumë më shumë qëndrime të përbashkëta me kryeministrin aktual. Besoj që këtë edhe zëqë të dinë, kështu që.